Pas muajsh pritjeje dhe shumë thashetheme, lajmi më në fund ka ardhur. Big Brother VIP Kosova rikthehet më 17 nëntor 2025. Ky do të jetë sezoni i katërt i spektaklit më të ndjekur në Kosovë e Shqipëri. Pritshmëritë janë më të larta se kurrë. Produksioni ka paralajmëruar surpriza dhe ndryshime në format. Alaudin Hamiti dhe Jonida Vokshi do të jenë sërish në krye të spektaklit. Ata premtojnë një hapje madhështore, plot energji dhe humor. Publiku do të ketë rol më të madh në vendimmarrje këtë vit. Shtëpia më e famshme do të ketë një pamje të re dhe moderne. Spektakli do të transmetohet në Klan Kosova, me klipet që do të shpërndahen menjëherë në rrjete sociale. Banorët do të përballen me sfida të reja dhe lojëra emocionuese. Më 17 nëntor, përgatituni për netët e gjatë dhe momentet që do të mbahen mend. Big Brother VIP Kosova, aty ku çdo gjë shihet dhe përjetohet nga afër.